U përgjigja për fjalinë që më përdori ajo. Dakor? Dhe di ç'e ke thënë? Dhe për atë fjali përgjigjem me përgjigjen e saj, ky dhe kush do që vjen në ty. Danja s'ke qëndrim Danja t'i bim shkurt, leje këtë muhabet tash, s'du më marr fare me ty. S'ke pikë qëndrimi. Edhe ta ka bo aq mirë me thënë drejtën sa. Ke bo diçka që të ka shërby ty në avantazh. Po qëndroj. Më fal, të të bëj një pyetje. Ku e ke ti qëndrimin kur ti u zure dhe u hëngre atje, kur ishim atje, pastaj bëm lojën, u puthe dhe u përqafove. Ku e ke ti qëndrimin? Me kë, me kë po flet? Me kë po flet? Për kë? Për çfarë më zgjodhe? S'u tash ardh. Për çfarë më zgjodhe? S'u tash ardh. Për çfarë? Ça? S'u tash ardh. Ti po flet për lojë. Unë s'u tash marr. Unë po Ti s'u tash marr lojë. Ti po flet për Qysh ki ftyrë ti me ardh apet? Për janë. Unë po flet. Qysh ki ftyrë me ardh apet? Qysh? Me mlejt përballë, qysh ki ftyrë ti me mlejt përballë? Unë ty, çifti tënd. Po ti s'ke ftyrë, më, ti s'ke ftyrë për vete. Po, ti prit që jashtë bro me të shpiun e shtatë, bro. Dhe kjo mua nuk më bën Po të fak, bro. Kjo mua nuk më bën Pse më fute? Që, ti që që çfarë pyetje bën? Se ke kuptu, e ke kuptu shumë mirë. pyetje bën E pse ke kuptu shumë mirë dhe je ndërgjesu. Jo se më ke futë, valla, ti veç më ke përzgjedh. Ti thjesht, ti thjesht ke përzgjedh lojën më të fortë. Kan? Ti ke përzgjedh lojën më të fortë. Ja baba, të unë kom shti vene me tash ti fytyrën edhe me qita pet. Qa, pse që shëmje me ty sa, a hala se kamera? S'më më me ty Po, po, ti s'ke burni, s'ke ftyrë, s'ke karakter, ti s'ke lojë, o shok, ti je palaço. Po ti për mu je jashtë, mos si me fol për jashtë. Po valla je jashtë për mu, valla. O valla për mu, ti mrena je, po për mu je jashtë, valla. Me ty Edhe për mu, edhe për mu ti je jashtë, se ke arë me vonë.